Zahir Bekiri, Çavuşi dhe vllajti i Meri shpërthyen emocionalisht në seancën e sotshme. Ata u zunë me gjykatësin dhe prokurorin, ata i akuzuan për diskriminim fetar e montazh të tërë procesit kundër tyre, ku pandehen se janë marrë me prodhimin e letër njoftimeve të falsifikuara në fabrikën e tyre. Gjatë seancës në gjykatën themelore në Shkup, Zahiri dhe i Meri kërkuan përjashtim të trupit gjykuës dhe prokurorit nga lënda. Ata thanë se nuk e njohin as shtetin i cili po i gjykon për këto dyshime të ngritura kundër tyre. Por kjo nuk e pengoj seancën ku u dëgjuan dëshmitë e tre personave, të cilët figurojnë të kenë letër njoftimi të tjera, që u gjetën tek vëllezërit Bekiri. Avokati mbrojtës Miroslav Vujic tha se klienti i tij nuk ka pasur kur fabrikë të letër njoftimeve. Ai pretendon se gjatë hetimit janë bërë shumë parregullsi. Dokumentet dhe letër njoftimet që lidhen me ndonjë fabrikë janë shumë të kontestueshme. Mendoj se deri në fund të seancës gjithçka do të dalë në pa. Por si pas meje në këtë mënyrë, vështirë do të vërtetot ajo që pon prokuroria. Procesi gjysor është iniciuar pas publikimit të një hetimi mbi këtë çështje nga gazeta Fokus, e cila publikoi 100 letër njoftime falso dhe të njëjtat i ia dorëzoi prokurorisë. Avokati mbrojtës i vëllezërve Bekiri tha se ai vazhdon të dyshojë se është manipuluar me dëshmitë që janë paraqitur në këtë rast. Seansa e ardhshme gjysore u caktua për të njëjtën ardhshme me 26 maj.